Shumë detaje mbeten ende të paqarta lidhur me përpjekjet e mëtejshme për një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, por presidenti tha që hodhi dritë mbi disa aspekte. Duke thënë se procesi nuk do të jetë shumë popullor, ai pranon se do t'i duhet të bëjë lëshime. Do shtohen ndonjëherë politike drejt 100%, po nëse do të më marrësh me dikon, do të më pas një kompromis. Dhe megjithëse nuk e përdor më shprehjen korrigjim kufiri, zoti Thaçi thotë se nuk mund të ketë marrëveshje mes dy vendeve pa definim të kufirit, siç u shpreh ai. Serbia nuk na dhuron johje më për vullnet të mirë ose për dëshirë Thaçit apo dikujt tjetër. Por në këmbim, thotë zoti Thaçi, do të ketë njohje reciproke mes dy vendeve, integrim euroatlantik, antarësim në OKB, transformim të Kosovës dhe paqe në rajon. Ajo që ai thotë se nuk do të pranohet është shkëmbimi i popullsisë dhe ndarja në vija etnike. Por pse mendon presidenti Thaçi se tani është momenti i përshtatshëm? Së më herës kemi një mënyrë anilaterale, vetëm Kosova. Kemi pas mundësinë e Rambuje, kemi dëshmuar Serbia ka refuzuar, kemi pas mundësinë e Vjenë negociatat të hequr nga presidenti aty saj, Serbia ka refuzuar. Tash ekziston një vullnet reciprok me gjetë një zgjidhje paqësore dhe me përmbyll konfliktin një herë për gjithmonë. Zoti Thaçi nuk u përgjigj direkt se çfarë do thotë ky vullnet reciprok, dhe as presidenti serb Aleksandar Vučić nuk është shprehur se çfarë e bën këtë moment unik. Për ta vënë në kontekst përpjekjen e tij, ai u kujtoi të pranishmëve se 20 vjet më parë ishte në male duke luftuar për lirinë e vendit të tij. Mbashkëtohet keq sikur se mendon se kum harruar që Serbia ka vrarë mbi 13,000 civil shqiptar, apo rreth 20,000 gratë dhunuara, rreth 40% të infrastrukturës shkatërruar. Unë gjithë ato i di dhe i ndjej, nuk harroj, por i kujtoj, por kjo nuk kemi vendet e vetme që kemi qenë luftë dhe që kanë arrit paqë. Edhe kur u pyet për vendosjen e tarifës 100% ndaj importeve serbe dhe këmbgulljes së kryeministrit Haradinaj për të mos u tërhequr nga ai vendim, zoti Thaçi foli në kontekstin e perspektivës që hap një marrëveshje. Derisa vazhdo kjo gjendje status quo me probleme ditore, atëherë do të kemi vazhdimisht problematikat, do të kemi tensione, dhe akuzat të ndërsjellja e bllokatë të ndërsjellë Kosovë-Serbi. Zëvendës presidenti ekzekutiv i Këshillit të Atlantikut Damon Wilson, që e drejtoi bisedën, është dakord se një marrëveshje i heq këto çështje nga kryesa. Vendosja e tarifës 100% që është e dëmshme për Kosovën, Serbinë dhe konsumatorët nga të dyja palët. Zoti Wilson tha se ekziston shansi për një mundësi historike për një zgjidhje përfundimtare. Ne do të mbështesim çdo lloj marrëveshje që këta udhëheqës mund të sjellin dhe që këto vende mund të arrijnë, nëse negociohet paqësisht mes tyre dhe ofron perspektivë për një zgjidhje të qëndrueshme dhe përfundimtare. Zoti Wilson shtoi se do të ketë shumë vështirësi dhe se ai ka një optimizëm të matur për një sukses të mundshëm, duke u nisur nga vullneti i dy udhëheqësve. Dhe presidenti Thaçi duket se ka të qartë një gjë të tillë kur bën thirrje për mbështetjen e Washingtonit dhe Bashkimit Evropian. Keita Kostreci, Zëri i Amerikës, Washington.